Shikues të nderuar të Radio Televizioni duke gjeni përshëndetje. Është ky emisioni Debatlues dhe jemi drejt për drejt edhe në një javë. A po shtrëmrohet historia e shqiptarëve? Po apo jo? Dhe cila është historia sipas Frashë Demajt, deputetit dhe antarit të akademisë i cili ka zhuar reagimet të shumta lidhur me publikimin e teksteve historike për mësim alternativ të publikuara nga projekti historisë së përbashkët. Frashë Demajt e kam sonte në studion e emisionit Debat Plus. Frashë, kënaqësi që të kam sonte, faleminderit për pranimin tuaj. Kënaqësi që të jem bashkë me teleshikuesit dhe me ju. Faleminderit Armand Muja, kënaqësi që të kam në studio. Artur Demasa, kënaqësi që ju kam në studio. Frashë, ajo çfarë ka ndodhur në Rrëçak? A ka qenë masakër apo ka qenë incident? Ajo që ka ndodhur në Rrëçak është masakra e Rrëçakut, e cila është e mirë njohur jo vetëm për historiografinë e Kosovës dhe atë shqiptare, por edhe për historiografinë ndërkombëtare. Për masakrën e Rrëçakut kanë ofruar në këto botime për të cilat po diskutojmë sot burime të ndryshme, shtete të ndryshme, duke filluar që nga Slovenia e deri në Qipro. Për masakrën e Rrëçakut në botimin e fundit flitet në faqen 69, masakra e Rrëçakut si mas Rights Watch, në faqe 70 masakra e Rrëçakut si pas gazetes serbe Vreme, në faqe 70 masakra e Rrëçakut si pas Helena Ranta dhe forenzikës e Bashkimit Evropian, dhe 71 masakra e Rrëçakut si pas gazetes Koha Ditore, burim të cilin e kam ofruar unë, burim të cilin e kam hulumtuar në agjencionin shtetëror të arkivave të Kosovës dhe që e kam dërguar dhe që është botuar. Andaj, çdo tendencë, çdo falsifikim, çdo gënjeshtër e cila është lancuar në opinionin publik qytetar këto ditët e fundit e demanton kjo pamje që është përballë jush aty. Kjo pamje? Absolutisht po. Për këtë pamje, përdon me marrë Frashër përgjithsin. Nuk përdon me marrë përgjithsin për pjesën e tekstit ku quhet incident, ajo incident, që farë është të në masakrën e Gazeta Vreme. Incident e ka quajtur Gazeta Vreme. Edhe në tekst. Në tekstin e gazetës, në tekst, jo, përshkruan incident. Tashti ajo përgatitja e librit, po? Mund të jetë fotografia këtu, mund të jetë shkrimi më poshtë, mund të jetë shkrimi në altë të qirë, dhe më thonë që s'është përgjithsia e imja. Përgjithsia ime është... Për me sharu, të lutëm, për me sharu. A ke pasur të drejt... Unë po pretendoj me sharu, Ermal. Mirë, po unë i kam disa pik pyetje, po? Që për mes pyetjeve po tentoj me sharu. Në tekst, në tekstin, jo në faktin e Kohës Ditore, se këtë nuk e keni quajtur ju, po e keni ofruar si fakt, pa tjetër, ku Koha Ditore e ka quajtur, ku Koha Ditore e ka quajtur masakrën e Rrëçakut. Ajo është farë më intereson të diesh, a ke pasur mundësi ta shikosh këtë tekst, qëllimi, dhe a ke pasur mundësi të mos e vendosësh emrin të, qëllimi, të eqesh emrin nga këta libra. I projektit ka qenë, dhe qëllimi i studiusit kur futet në për arkiva është të gjej fakte. Faktet mund gjenë dokumentare që përfshin dokumentet e kohës. Faktet mund gjenë incizime zanore, pra me zon. Faktet mund gjenë gazetat e kohës. Faktet mund gjenë të ndryshme. Unë kam gjetë për fakt në Agjencionin Shtetëror të Arkivave të Kosovës masakrën e Rrëçakut, dhe mbi këtë bazë e kam ofruar te projektu, dhe është shumë e qartë se si quhet masakra e Rrëçakut si pas Frashër Demaj, pra quhet masakrë në Rrëçak. Pra çdo pretendim i kujt do qoftë, i atyre që bëjnë luftë speciale, i atyre që se kanë idenë që ka është shkenca, i atyre që përgojojnë shpifin e denigrojnë se cilin personalitet këtu, dhe më thonë është argumenti më i mirë që ofrohet për balë teleshikuesve të radio-televizionit Dugagjini. Ka pasur edhe tendenca tjera, madje shumë skandaloze. Më kanë akuzuar mu për një tekst i cili është botuar në një nga vëllimet para se on t'jem. Do ndalem të Rrëçaku, t'lutëm të mbesim se do shkojmë edhe për pjesë të tjera. Kam këtu në studio. A ka mundësi ju lutëm video 3? Regjia, ju lutëm video 3. Edhe për mu ishte shokuse, sepse aty Kosova prezentohej vende-vende dhe si Kosova dhe Metohia.
Ndërsa kur bëhet fjalë për luftën në Kosovë, për shembull, aty prej 10 masakrave prezentoi vetëm një masakër, ajo është masakra e Reçakut, dhe ajo prezentoi si rasti i Reçakut ose incidenti i Reçakut. Kjo për mua ka qenë shokuese, tu e pas parasysh që antari Akademisë Shkencave, doktor Frashër Demaj, akademik Frashër Demaj, është edhe autori i shumë tekstëve mësimore të historisë të Kosovës, cilat janë përplot me egzagerime nacionaliste, glorifikime, falsifikime, pasaktësi, dhe më bëni shumë përshtypje se si ajnë brenda këtu është tigër, kurse jashtë atje është macë, ose këtu është skiftere atje pulë. Unë për asë gjithash jam gjithkun studius, jam dhe më thonë historian, edhe këto fjallë, dhe më thonë fyse ose denigruse për mu janë të papranueshme, dhe më thonë unë nuk i pranoj e para. E dyta, Frashër Demaj, në asë një tekst, në asë një botim, asë komtar, asë ndërkomtar, nuk e ka quajt asë njerë Kosovën, Kosova e Metohija. E kanë quajtur Serbet për para, e quajnë tash, edhe unë nuk e di dhe i kur kanë me quajt Kosova e Metohija. Frashër, i kom disa pyetje për shka nuk po kuptoj. Unë nuk jam përgjegjës, dhe unë nuk jam përgjegjës se si e quajnë Serbia Kosovën. Frashër, në këta libra, në tekst, a shkruan Kosova dhe Metohija? Serbet e kanë shkruar Kosova dhe Metohija, jo unë. E para, e dyta, unë nuk jam në redaksi, ju besoj duhet të kuptoni që është puna dhe roli i redaksis. Shikuesve, qka është roli i redaksis? Roli i redaksis. A prashën një pyetje e cila në vazhdimësi e ka përcjellur opinionin, pse me gjithse po të dëshmoni që nuk keni përgjithësi për përmbajtjen e tekstit ku i janë referu si incident e Reçakut. A ke mujt me hek emrin të në Frashër? Kërkoj në gjithë për i të lëshikuzve, më duhet me hez gramatikën nga përdorimi sonte, edhe më duhet më folë, dhe më thonë, jo shqip, po shullë shqip. Shqip tonë. Në ai që mërvesh nga shkenca, ti mund të dërgosh një punim për të bëtu ku ka një redaksit caktuar. Ti nuk mund është mja imponu redaksis edhe kush bëtën tjetër. Në qoftë se bëtën edhe Ermali, unë zdu të bëtëj. Nuk është e drejtë e jo që ajo, e para. E dyta. Mund është me thonë pras për duhe bëtu. E dyta. Kur është dikush tjetër që mundet me ma pyjë punimin të. Jo, nuk absolutisht kjo që thënë ju, dhe më thonë është totalisht e pa qëndrushme. Po jo, nuk mundet. Për shkak se përgjithësia është e redaksis, të përmledhjit e punimeve, të punimet e përbashta, të revista shkencore, ka redaksi dhe redaksia gjithmonë është përgjithësi për atë që do të bëtohet. E ke parasysh. Dhe kjo është ekskluziviteti atyre. Dhe më lejoni të lutem se du me sqaru edhe këtë materialin i cili ka ndikuar që 2 ditë të fundit, dhe më thonë, të lëshohet ushtria Facebookut kundër meje me sharje, fyrje, insinuata nga më të ndryshmet. Ushtria Facebookut janë ata të nxitur nga dikush që s'bëjnë gjë tjetër përveç shajin e fyrë njerëz. Ju kisha lutur shumë, regjia nëse kush janë nxitur si gratë shqiptare. Po, jo, e kam unë këtu. Është tepër me rëndësi autori. Dhe besoj kolegë. Po e lexoj unë këtë pjesën e gratë shqiptare. Duke qenë se kanë, domethënë, eksperiencë. Regjia, ma nxjani pjesën për gratë shqiptare, të lutem. Nga pjesa shkencore, shifni kush është autor. A shifni kush është autor? Po, është një citat. Është citat. Cili është citat? Brogdon. Po, citat, aje ka thonë, jo. Mirë, veç, ku o një problem? Cili është problem? A ke punu për qëta libra, Frashër? Jo, s'kom punu për këta libra. Shiko këta libra kur jenë dëtu, në 2007. Unë nuk kam ndo një dëshirë të madhe të flasë për moralin e shqiptare. E qartë, mos na hub kosin se e ka lexuar njerëzit. Jo, është humbje kohë. Unë nuk kam ndo një dëshirë të madhe të flasë për moralin e shqiptarve, gratë të tyre të cilat janë pothuajse të paarsimuara dhe nuk flasin asnjë gjuhë tjetër përveç të tyres, konsiderohen si baktia e tyre. Kush e ka shkruar? Citimi është nga Brogdon, faqen 136. A është e njëm dikun? Jo, po problemi është që... Edhe, vetëm edhe pak, zoti, të lutem shumë. Tash, shikone... Ska e emën të po? Jo, ska e emën të emën. Kjo nuk është e imja. Se Frashër nuk e qitë në emnin Ermal Pandurit, mi vërsullu ushtria, jo, pse s'po meren me mu, po me ty, Frashër? Se nuk e di, të lutem, unë jam, në qoftë se e keni pa natyren time, unë jam pak ma serios,
edhe nuk binë në nivelin e atyne që e shojnë Skënderbeun, që e shojnë i Sabolletinin, a e dini ju shumë mirë, jo, mërë, nuk që e shojnë këta akuzusit e mi, e shojnë Skënderbeun, thojnë ka, ka bashkëpunu me Serb, e shojnë i Sabolletinin, thojnë në kontrathar, e shojnë Azem Bejten, thojnë në kontrathar, e shojnë Ibrahim Rugoven, e shojnë Adem Jasharin dhe për Mjanu kulmin në fund, majën Mjanu, thojnë që ushtria shlirimtare e Kosovës ka bo krime. Dhe serbët thojnë nuk i ka vrarë shenja. Po i referohesh Skënderbeut. Pra absolutisht, po ky opinioni komplet e din ku i referohen unë. Dhe, domethënë mi trajtu qëndrimet, mi trajtu qëndrimet e këtyre njerëzve unë absolutisht bi jo serioz sepse unë ka 30 vjet që investoj në histori. Tjetra, shif në këtu kush është në redaksi të këti mbëtimi. Është Halil Berktaj, Bogdan Murgesku edhe Kristina Kolouri. Kurse për mbëtimin Shqip, është përgjec Helian Demiri. Cila është përgjecësia e frashrit në këtë mbëtim? As njera, as është artikulli im, as nuk jemë në redaksi. Prandaj, ata njerëz që tri ditë po mundohen më linçu mua dhe më denigru, të pakten për 2-3 sekonda le ta ndjej veten keq, sepse është fakt ky, është argument ky, dhe para se të gjykosh dikën dhe të linçosh dikë, është mirë që të përdorësh faktet, të marrësh të pakten mundin ose ta sigurosh kopjen ose ta kontaktosh autorin në mënyrë që të diskutosh me autorin e caktuar për arsye. A ke mund frashër me heq emrin tënd nga krejt këta libra duke e pasur parasysh që as ju nuk pajtoheni për përmbajtjen e asaj? Ka plot njerëz, domethënë që s'jon pajtu me këtë situatë. Jo, për ju e kam fjalën që gratë shqiptare janë të parësimuara, nuk flasin asnjë gjuhë dhe konsiderohen si bakti aty. Ju nuk pajtoni me këtë. Zoti Panduri, unë nuk pajtona. Unë nuk pajtona me këtë të thënë. Por dikush e ka siguru këtë citat dhe e ka dërgu aty. Po, dhe unë nuk jam ai. Po smundesh me hek sepse ti nuk je të luaj cicmic aty. Po jo, në momentin që nuk fut kur dush e me hek kur dush. Në momentin që unë nuk pajtohem për mbajtjen e këtij emisioni, që të shtim emisionin disa shef se po mjen kish nuk je të luaj këtu gjëra. Unë nuk pajtohem për mbajtjen e një përmbledhje të botimit ti nuk e shet deri në momentin që ai ka dalë final. Zoti Demaj, spori ky ka qenë një projekt i një organizate ju qeveritore, që është Qendra për Demokraci dhe Pajtim në Evropën Jugendore. Dhe ju keni qenë pjesa ti grupit të autorëve që janë këtu nga gjithë Ballkani për mi i shku këtu libra historik. Zoti dhe masaj, të lutem shumë, më le ta spjegoj. Kjo është iniciativë e Këshillit Evropës, e para, që janë përfshi disa shtetet të Ballkanit. Tu fillu prej Slovenisë, Kroacia, Bosnjë-Hercegovina, Serbia, Malizi, Shqipëria, Greqia, Turqia, Rumania, Bullgaria dhe Kipro. Para vitit 2007, kur është botu kjo storje skandaloze për gratë shqiptare, Kosova s'ka qenë as e përfshimen për. Në atë kohë. Absolutisht. Po ku jeni përfshi ju? Na jemi përfshi mas shpallis pavarësisë së Kosovës. Në 2008-ën. Po pra. Me fusnot. Me fusnotën s'ka mujtje a hek politikanë. Ka qenë angazhimi juaj me pagesë në këtë projekt? Po, ka qenë me pagesë. So, krejt projekti për 6 vëllimet nuk i kalon 1900 euro. 1900 euro kjo po tishte, ndaj shumë e madhe që ishi bindun që mas pare kishin mu kap të pagesat e shumë apërës. Le edhe një sërin të avoj. Nuk mëjtë me bu pyqen. A ja vlerë me bu pjesi një grupi tilë për me shumë këtë tekste shkollore? Nuk janë tekste shkollore. Mund përdoren. Mund përdoren si burime alternative. Mund përdoren. Dhe nisa po e shohim që për një mend historia shqiptarëve, jo vetëm e shqiptarëve të Kosovës, po e shqiptarëve në përgjithësi është e shtrembrum edhe është katastrofike. Është shtrembrum s'është, po s'është e përfshime. Po s'është. Është shtrembrum edhe sa ashtu quhen grot shqiptarë. Po ai e ka gjetë dikun, ai shef citatin. E ka gjetë dikun, ne mund gjejmë ndoshta. A di ku i zë fajun e redaksisë këtu? Pse e ka lëshu sepse është fyse nëse për kthimin. Është fyse, po redaksia domethënë është përgjithëse. Edhe nuk mundem me quajt shkencore. Po nuk mundesh më atributi mu kur unë s'kam shkruar. Mundem me quajt shkencore, një diçka tillë që bazohet vetëm tek një burim. Me quajt grot shqiptore. Jo, ai domethënë shiko, ai është burim mirë para sy. Ai është burim alternativ. E ke shiko, e ke të njëjtën faqe. Pyetja ime është kjo. Ai dosht ju si akademik i historisë, me u bë pjesë një grupi të tillë, deri sa keni pasë çfarë tendenca ka pasur ky grup? Nuk ka pasur tendenca fillimisht, absolutisht. Dhe po vetë prik sonja që ka pasur fillim që ky tekst ka qenë para se Kosova të përfshihej. Po. Po ai ke ditë që kështu po përshkruaj. Po unë se kom ditë se natyrisht që s'lejojnë ty më pas çështje të redaksie, e parë dhe e dyta. Kosova ka pas një zgjedhje. A don më bë pjesë e projektit?
të shteteve të Evropës juglindore apo s'don. Dhe më lejo ta sqegoj. Pastaj oferta ka ardhur te Keci, Kosovo Education Center, apo partner, po, ka qenë partneri i CDRS-s. Keci e ka bë, i ka bë ftesë Institutit Historisë. Në këtë projekt kanë marrë 3 veta pjesë nga Instituti i Historisë. Profesor Yusuf Bajraktari, profesor Femir Xhepi dhe unë. Nga Shqipëria kanë marrë pjesë profesoresh Valentina Duka, profesor Artan Puto dhe Helian Demiri. Domethënë 6 shqiptarë kanë qenë aty. Na jemi inkuadruar me Venecë, po Këshilli i Evropës mos më na lën neve anash. Atëherë na ka bëu ofertë. Na e dim fuqinë e Kosovës edhe sot, sa është. Sa ki fuqinë shtet, sa ki në diplomaci, sa ki gjithandej, domethënë çaj ki edhe në shkencë për më pas fuqi dhe me imponu, po them thojza. Shkenca mbi gjitha nuk vore me gjitha të jo te Instituti i Historisë. Ndalemi pak te Instituti i Historisë. Zotri Sabit Syla, drejtori i Institutit të Historisë, ka thënë që nuk kanë qenë fare të njoftur për përmbajtjen e këtij teksti dhe normalisht për gjitha këto pjesë. Intervistë me drejtorin e Institutit të Historisë, zotrin Sabit Syla, intervista shumë e shkurt dhe të ndjekim se pse nuk është distancuar Instituti i Historisë nga kjo përmbajtje. Pse Instituti i Historisë nuk ka reaguar për tekstet e fundit ku masakra së Reçakut i referohen si incidenti i Reçakut? Unë them me përgjithësi të madhe që Instituti i Historisë nuk ka reaguar për faktin se nuk ka qenë fare ndjeni për këtë projekt. Asë kur ka fillu dhe asë njëherë këtë projekt nuk është debatu në Këshillin Shkencor të Institutit Historisë. Nuk ka incident në Kosovë. Masakrat që në banë Kosovë janë të ideura mirë nga çështjet caktuara politike, ushtarake, kulturore, shkencore që janë bërë nga Serbia. Dhe nuk kanë qenë masakra të llojeve të vogla, kanë qenë masakra që kanë marrë trajtën e gjenocidit, që ka qenë ideor, teorik dhe praktik. Dhe këtu është bërë gjenocid. A është konsultuar Frashër Demaj me ju para se të merrte pjesë në formulimin e këtyre librave? Nuk është konsultuar asnjëherë Frashër Demaj me mua për këtë projekt. Dhe në fakt është një projekt që sa po e thash më herët që ka filluar në 2008 dhe në janar të vitit 2008 nuk kam marrë në punë këtu jo se drejtor, por kam marrë në punë si hulumtues i pavarur shkencor. A mendoni që gruaja shqiptare është e pa arsimuar dhe trajtohet si bagëti? Gruaja shqiptare ka të kaluar për masat kombëtare në kontributet e saj të dhëna në shumë aspekte. Po i përmend vetëm figurat kryesore, duke filluar nga mbretëresha Ilire, nga mbretëresha Teut. Kjo ka qenë një intervistë shumë e shkurtër me drejtorin Sabit Syla, drejtor i Institutit të Historisë. Armando, nuk po, morë fjallën qysh në hapi. Po, tani e dy pyetje dhe ndoshta një pak me komentu. Zotit Demaj, a kini publikuju ndo një herë në gjuhën angleze apo vetëm në gjuhën shqipe? A kondi një artikull të Historisë të cilin e kini publiku në gjuhën angleze? Dhe më në kjo është pyetja e me pare. Dhe dyta, kini marë pjesë në promovimin e këti libri në Prishtinë? Po, këto materiale mas farë janë bëtu në anglishtë. Dhe në gjitha këto materiale. Gjua bazës, gjua angleze. Dhe po, unë ka marrë pjesë në 2018 në promovimin e këtyre librave, sepse natyrisht unë komendu që ka pas një marveshje që parafërsisht, sepse nuk mund është i t'insistosh që të përfaqësosh barabarsisht me të tjeret. Dhe natyrisht, edhe unë kure kam pa, po unë jam anku për dokumentet të pakta dhe hapsirë të paket që i është krijuar Kosovës, jo për arsye tjera, sepse dokumentet që unë i kam ofruar dhe shkrimet që i kam ofruar, duke ju referuar Agjencionit Shtetëror të Arkivave të Kosovës, maj përgjegjësi komplet për secilin. Kurse që kanë shkru Slovent, që kanë shkru Kroat, që kanë shkru Serbt, e tjerë, deri te Qipro dhe Turqia, natyrisht që nësë maj përgjithsi për atë punë. A ka qire qarë kjo se kush për kënë shkrujnë, sepse me shku sërët për shqiptarë, ne dim se që a shkrujnë ata për shqiptarë. Kjo është multiperspektiva, zoti Demhasaj, multiperspektiva, qysh popujt e ndryshëm, e shohin njëri tjetërin dhe e shohin të njëjtën në gjarje. Pra ndaj janë bërë disa këndëve shtrime këtu, janë pru disa qasje për masakrën e Reçakut. Kosova, pra, unë e quaj masakra e Reçakut. Po, në disa vena quaj të rasti Reçakut. Vreme e quaj në rasti Reçakut.
Pastaj këta po, libri referohet si incidenti Reçakut. Lutem, jo, jo, jo. Libri. Cili libri? Pjesa e librit, te pjesa e tekstit, jo, jo nuk është vërtet. Jo, nuk është vërtet. Jo, faktografia. Absolutisht është e vërtet. Regjia e gjenit lutem ku referohet me librin si incidenti Reçakut. Ka folë edhe Human Rights Watch. Po. Për masakrën e Reçakut ka folë edhe forenzika e Bashkimit Evropian. Po, po, në tekst disa referohet vështrime. Vetëm se ç'kjo katër kënd vështrime janë për të njëjtën ngjarje. Unë e kam një koment pas për po. Po në gjuhën angleze, ki artikull që ke publikuar në gjuhën angleze. Unë në këtë ndonjë artikull, ndonjë. Jo, s'kam jo. Artikull. Okej, okay, atëherë unë kam disa komente. Ka disa komente se u mënova unë me lezu volumin 6, po mënoj se ishte edhe online, edhe për mi verifiku ato që fliteshin, edhe janë disa gjëra që nëse vazhdon me qenë kjo libër në këtë mënyrë, unë mendoj që do ishte një skandal që duhet të korektohet shpejt, mendoj që duhet me pas një reagim për disa arsye dhe tash po i përmend. Po filloj unë që kam bënë përshtypjet e luftat ballkanike e para. Për shembull, në gjitha vendet theksohen numri i krimeve ose të vdekurve, artificialisht nxjerrën edhe numra të tjerë, në ndërkohë që për shqiptarët sigurisht në ndërkohë vetëm pritet ka konsenzus ndërkombëtar këtë punë, ka burime ndërkombëtare, po ti numërojnë e 3-4 prej tyre që nuk është asë diskutueshme. E para, autorët Leon Trotsky, në mos është rus, nuk është as 25.000 shqiptar të vranë. Carnegie Endowment, po 20-25.000 shqiptar. Philip Cohen thot 25.000 shqiptar janë vdekur. Komiteti për Kosovën, që kom burimi i juve, thot 23.000. Komiteti i Helsinkut në vitin 2017 është publikim thot 25.000. Friendlish Report, në më që e ka përkthy Robert Elsi, thot janë vrarë 50.000 shqiptar. Burime gazetash, New York Times, 31 dhjetor 1912, ushtria sërbe thotë mbuloj Kosovën me gjakësh, titull i New York Times në vitin 1912. Daily Mirror thotë ju kanë prej, ju kanë zirë syt, edhe ju kanë prej huna dhe buzë. Do thotë edhe gjithë kjo, Zoti Demaj ka kalu pa u përfshi. Unë mendoj që kjo është skandali më i madh, se kjo është konsensus ndërkombëtar i këtij projekti. A kalojmë tek jo, është i imi apo s'është i imi? Shikoj, tash a ju përmendat tre përfaqësues në Shqipëri? Po prashë, vetëm të gjej se vetëm kam një koment. Faleminderit. Po i referohet kësaj tabele të vrarët dhe viktimat në luftën ballkanike. A bon me ditë ku janë qytu shqiptarët? Edhe a vetëm për me sqaru. A ka kërku kjo organizatë që e ka bërë hartimin e këtij libri, sa janë shqiptarët e vdekur dhe që janë referuar pikërisht të vrarëve dhe viktimave në luftën ballkanike. Pse në qëtë listë mungojnë shqiptarët? Le ta them. Po. Tash dokumenti, burimi është dashur të gjendet nga arkivi i shtetit shqiptar. Unë nuk jam i sigurt në qoftë se e kanë gjetur apo se kanë gjetur kolegët nga Shqipëria të cilët kanë qenë pjesë e projektit. A keni mundur ju? Përgjegjësia për këtë pjesën e Shqipërisë, domethënë ka qenë e atyre. Edhe po ta gjenim ne në Kosovë, mund t'ju bënim nder aty në mjafru, por në arkivin e Kosovës nuk gjenden të tilla dokumente. Prandaj kjo është arsyeja kryesore pse nuk figuron numri i të vrarëve këtu, për shkak se koleget nga Shqipëria nuk e kanë ofruar si material, si dokument. Dhe këta s'kan mujt me këto, këto materiale, ata si kanë çushi. Këto materiale kanë pasaktësi të mëdha dhe të pavërteta të mëdha, si të tilla mendoj që ne duhet distancohemi nga ato. Nëse koleget nuk mundë të duhet mund të distancohemi. Pra mendoj që në konferencën për me përmbyll këtë punë, a distancohesh nga kjo përmbajtje? Shiko. Këto përmbajtje duhet të insistojnë kolegët nga Shqipëria që në rast të ribotimit, e kupton, të bën revidime të cilat kanë pasaktësi shkencore eventuale, edhe pse të gjitha janë mbi burimet, mund të ketë pasaktësi edhe këto, dhe të insistojnë që të futen edhe burimet nga Shqipëria për numrin të vrarëve në luftrat ballkanike. A distancohuni dhe ma nxjerrt lutem, po. Dhe ma nxjerrt lutem fotografinë që ilustron një gazet shqiptare për luftrat ballkanike, është një figurë me Regia. Një zonjë, një femër të bukur aty. Jo, se është lidhet me luftrat ballkanike. Lidhet shumë mirë me luftrat ballkanike. Ajo, ja shifeni. Domethën, gazeta Dielli, po, 13 shkurt 1913 faqe 3.
Po. Ka mujt redaksia me përzgjedh këtë, këtë unë se kom dërgu. Kjo është shumë afirmative për shqiptarët. Unë s'po du me marrë merit, unë se kom dërgu. E kanë dërgu kolegë nga Shqipëria. Dhe shife fotografia që flet. Do me thonë, Shqipëria është paraqitur si një femër e bukur, kurse shtetet fqinje janë paraqitur si kafsh të cilat po pretendojnë që të shkëpusin pjesë nga Shqipëria. Do me thonë, malin e zi e kanë shfaqë si majmon, Greqin si e gërësirë tjetër, kurse Serbin po si gjarë. Zotit Dema, e që ka neve na intereson, sepse është pjesë kyqe historisë tonë kombëtare, janë luftrat balkanike. Po. Edhe cilat i ke patër i përsëritur në kuadër të projekteve të spastrimit etnik, po. Edhe kjo është konsensus ndërkombëtar. Për të unë kam film dokumentar, domethënë film dokumentar që quhet Balkan Tale, edhe ju rekomandoj që ta merrni, që flet për edhe aty, domethënë një kom deklarimet e mia. Po e mohoj, po vetëm po e them një koment pastaj në fund. Po, dakor. E dyta është sa i përket luftës kontemporare. Edhe unë jam kohë refuqiat, nuk e gjeta veten kërkosh aty. Kërku nuk thë që çimun ka njëk policia serbe. Jo, s'është ashtu. Shikoj tash po i citoj unë, thuhet se 867.000 kanë ikë gjatë bombardimeve të NATO-s. Ta jep burimi i kujt është? Shikoj. I kujt është burimi? Po aty që ka shumë më nxirrur në shpejt e shpejt. Burimi. Tjetra. Është shumë më si burimi i kujt. Dgjoj, sepse pe kuptojnë logjikën që po e thot zoti Demaj. Thotë unë kam ofruar perspektivën e vet, sepse kam bot vetën, edhe ata janë taku ka mes. Mund ta kem, mund ta kem si kamerë. Vetëm era çoku trizja. Po lutem Armand, kërkëndjes. Po lutem, vazhdo. Lutem. Tash. Për masakrën e Reçakut nuk ka as kontroverza për arsye se ka fillu bombardimi i NATO-s. Edhe Helen Ranta e çun krim kundër njerëzimit. Po pra. E çun okay. Apo ajo kur shkas William Walker e kemi deklaratën. Po ata ka filluar dhe bombardimi. The Racha case in Kosovo e shkruan në vreme. Tash ta xhojun edhe kush e shkruan, domethënë. Vetëm pak. Jo këto duhet të kena mirë sepse këtu po lindin problemet. Zona Nikolić. Tragedy in Reçak thot. Tragedia në Reçak. Frosher. Që tu për i referohemi me një që që nuk është as anglisht. Burime serbe. Mirë dhe... Qa komi bojnë e kësaj pune? Ma thuj, që tu për i referohet incidentit. Mirë, po, se une e kam që tu një komend, zëri tjepa. Që kjo është pjesë e librit. Kjo është pjesë e librit, është burim serb. Po prapë se prapë. Po? Pse nuk janë marrë parasysh tonat, e janë marrë parasysh këtyre. Po janë marrë parasysh shefë më fort. Ne ke shohim fotografin, veç po shohim fotografinë e kozditore. Ai është argumenti, ti mund thosh çka dush, te argumenti po këtan brada argumenti po referohen si incident. Dokumentin bazë, që në këtë rast dokumenti bazë. Është një fotografi e kozditore. Kohës, që në këtë rast është koha ditore. Apo jo, e kam në një koment për këtë punë. Zoti Demaj, nuk autori ndërkombëtar, po në të ardhme, kur lexohet pas 10 vitesh ose 20 vite, nuk mund të selektim besohet ku auditore. Çasja ka qenë nga be. Shikoj dokumentin tjetër. Shikoj, çasja ka qenë nga be. Që qysh është? Sikur nga zetari, ti e ki historinë tone, ti tone dhe takohem po, kamis. Po. Nuk funksionon shkenca ashtu. Po, shkenca funksionon mbi bazën asaj se çka ka evidencë. Jo të mos dëshmërisht në të si mes i dy deklaratave. Kur shkot vërtetin, kur shkot shpërnojit vërtetin. Po, i kam edhe dy pika, nëse pon. Po. Për shembull tek deklarata e pavarësisë e vërtet është ka pasin deklaratë pavarësisë, këtë rregull, mirë po është shumë shkurt, ç'është e vërtet aty hupet diçka që është shumë e rëndësishme, opinioni i ICJ, domthonjë që ka dhënë opinioni gjykatës ndërkombëtare të drejtësisë. Dëmet e luftës, flitet për dëmet e luftës që i ka shkaktuar bombardimet e NATO-s në Jugosllavi, dëmet në Kosovë. Që çam kam unë vumu, dëmet 120.000 shtëpia të djegne, 20.000 gratë dhunë. Ai nuk e kuptoi projektin. Vetëm zoti Demaj, na po e flasim në tërsi çka gjeta për volumin, pastaj mund na më pas të kuptoj specifikisht projektin, qëllimin e projektit. Po e kuptoj, po çfarë po vjen. Vetëm edhe pikën e fundit është toponi toponimet është e vërtet, ishin shumicën e rastëve, toponimet janë gjithmonë serbe, dhe tek masakra e Reçakut, historia bashkohore. Këto, a di si po mlidhët mu, se sidomos në dy vitet e fundit, ka një përpjekje të pareshtur nga Serbia që këta gjujnë si incident. Vetëm dëgjëm dhe rinë fund, për arsye se pëse thot që ata e kanë përdorë si pretekst për masakra. Po, bro. Dhe, aty janë ashkallohen masakra e mes, me 300 vrat. Nuk mundet më të
ju hapësiraj më shumë për mi paraqit, sepse unë e kom pas parasysh këtë fakt. Po, po. Mirë po, edhe qëllimi ka qenë që të zëj vend masakra e Reçakut. Për që të arsye që po thëni, sepse masakra e Reçakut ka shërbyer si pretekst, besoj e dini këtë punë, që të ndërmerren sulmet e NATO-s në ndaj çështjeve të absurd. A bën normal vetëm edhe komentin e fundit. A mundem Vokër brenda? Zë, pse nuk ka as shumë hapësirë normal, çfarë se kupton. Po ajo deklaratë kur kemi kamin në koment. Edhe ni edhe ni diçka. Zoti Dema, vetë komentin e fundit të sevon. Pastaj unë po dëgjoj. Shikoj. Tjetra është Krusha e Madhe, janë masakra, me 300 masakra. Pranoj bromi di Armando, ni kom rreshtu me brend studimet e mia. Tash, nëse edhe ti po e kupton këto çfarë po thon. Sepse kjo mbetet, çore, këta deklaruan kështu, këta deklaruan kështu. Armand një ta pranon. Po vetëm ta pranon. Është e vërtetë. Mirë po, Zoti Dema, kur ka konsenzus ndërkombëtar për këtë çështje, nuk mundet me thon dikush ma pranoj dhe ti të paktën është dashmu të rjek edhe me këtë fytyrë. Nuk bëj shkenca me konsenzus, nuk bëj shkenca me konsenzus. Ti po merr shkru historinë e Kosovës. Unë kisha jo. Unë më nëse ne glizhe, nuk është ashtu. Jo ka çinë. Po më përmend të rëndësish. Shikoni, të rëndësish po të cilën nuk mund të rëndë. Jo më hek edhe në sekond. Vetëm më shpjegoj këtë projekt që s'ka më disa dupi tjetër të hartuar. Du edhe diçka. Sepse po manipulohet shumë. Shikoni çka kem thon unë me bashkautor, Nisa Bica i Frashër Demaj. Ma nxjerr shkrimin për masakrën e Reçakut, lutem. Po, po. Zoti Demaj, Zoti Demaj, unë po ta konfirmoj. I keni torturuar, s'po thon. Jo, shikoj, unë nuk e kam gajën të opinionit. Nuk e kam gajën, unë nuk nxjerrni të pjesën e Reçakut. Zoti Demaj, me këtë lloj idiotizmave të tu. Unë i kam lexuar ushtria e Facebookut. Lut na shumë, mash i faty çka kam thon unë për masakrën e Reçakut bashkë me bashkautorin. Kosova pas Reçakut dhe konferencës së Rambujes. Shife, hyri pas masakrës së Reçakut. Që kjo në qitë liber. Marë zëtni. Po, pra, po, jo, është në qitë liber. Sepse unë kam sjellë gjitha librat që unë kam fokë në masakrën e Reçakut. Jo, po, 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 si jo. Të qëtë fundit. Për qëtë fundit, unë shife tjetërin. Autor, ju të lutna, Jusuf Bajraktari, Femire Gjepi, Frashër Demaj. Ma nxirë pjesën tjetër të lutna. Hajde, edhe pjesën tjetër. Dhe shifën e si shkruan për shkrimin, të lutem. Shkrimin. Është si shkruan për masakrën e Reçakut. Masakra e Reçakut dhe konferenca e Rambujes në Tiranë. Me 14 janar të vitit 2019, problemin unë e kam, nuk lejoj. Po, më linçu publikisht. Gjithë se cilit që i teket në këtë Kosovën tonë dashtun. Prandaj unë i ofroj argumentet. Po, sepse, edhe një fjalim lejo ta thëmë. Asni pik, asni presje, Frashër Demaj, prej që i merët me histori, nuk e ka shkruan në kundështim me të vërtetën historike dhe në kundështim me interesat e Kosovës. Ndryshe, ndryshe, komplet ndryshe me mendon kreu i Akademisë Shkencave, Zotri Kroja. Zotri Kroja, do të kthej me njerë, të kërgoj shumë fali. Zotri Kroja, video numër 4. Pa fillu këtu. Ka fillu që në 2005, në korrigjimet që i ka bo Ministria Arsimit me grupin punus, në cilin ka qenë edhaj personi për cilin kishtë një fjallin. Sërish, zoti Lema. Kanë qenë në një grupi historianëve që kanë ndërhy, kanë bo korrigjime, ku pushteti sërb, ku pushtu si sërb, është zavënsu me pushtetin sërb. Dhe, hajtë ndaloni kujtonë, me ndoni pak, se si pushteti mund zëvësohet, se si pushtusi mund zëvësohet me pushtet, dhe pastaj, qëfar konotacionis historikës jelë. Sepse, të luftosh kundër pushtetit, lufton gjithkush, të luftosh kundër pushtusit, ka tjetër kuptim. Ta shi këtë deklarimi, zotit Kroja mbinë dëmu që kjo është luft speciale. Pra, për ju lufton, zotit Kroja? Luft speciale për dy arsye. Po ju lufton, zotri Kroja? Arsyeja e parë, du t'a pyet një zotin Kroja. Ju, qëfar me ndoni? Unë që a me ndoj, po e them. Se për me bo luft, du në dy porë. Unë qëfar po e me ndoj, po ju them. Si vjeti kemi zgjedhjet në akademi e para, dhe kjo është luft speciale në momentin që ne i kemi zgjedhjet në akademi. Dhe dyta është luft speciale me motive politike. Tash, zotit Kroja, jahuqë. Jahuqë fort në këto deklarime, sepse e nga të rënë kanë qenë dy komisione. Një komision
ka qenë i hershëm që është thotë Zotë Kroja. A ka dalim mes pushtusit dhe pushtetit? Një komision ka qenë tjetër që e kanë ngritur, që e kanë, po të ashtë të spjegoj, okay. Edhe këtë të spjegoj, sepse shiko, kjo është koncept historik, po është koncept edhe i shkenca politike, edhe i drejtsis që për fatë mirë është Zotë Demhasa i këtu. Një shtetë ose një popull e pushton një territor, pastaj e vendos pushtetin e tij. Fjala pushtues përdoret për pushtuesin nazifashist se kanë ai pak. Serbia na ka pushtu pe 1913-s dhe 1999-ën. Masi na ka pushtu e ka vendos pushtetin e vet në Kosovë. Çka ka këtu diskutabile? Nuk besoj që ka diskutabile as i gjë. Prandaj në vlerësime duhet pasur kujdes sepse njeriu nuk mund të shfaqë mëri as antipati, as simpati, kur flet për çështje me bazë shkencore. Dhe është kogja problematike, sepse pushtuesit frashë. Unë e spjegova, Ermal, unë e spjegova. Unë e veqë e kam një dilemë shumë që. A mundu me që të komendin e fundit. Përshot, Zoti Demaj, po thotë që unë e kom interpretu kështu në libra dhe në pajtum, se e shikova, unë mendoj që këtu në libra shqepe ki interpretimin shumë korrekt. Gjithashtu, unë e pajtum që dhe atje ke mujtë me dërgu materiali cili ofroni material korë. Nune nuk po e dyshoj. Qka unë e po e dyshoj? Unë menoj që ka qenë... Dhe më thonë Armen, ju po dyshoni në ta. Jo, në mu. Dhe gjë, jo, prashtë e dyshimi. Jo, që ta spikoj, mos të rejtë që e duhe. Që to dyshimi. Sepse shumica e komenteve që po vinë në Facebook, po thonë pëse nuk është rejtë. Me të rejtë që në tuaj të mund shme, në mund të ndështon të komplet projekti. Me pjesmarin tuaj... Kanë qenë vicione, këptëni këtë punë. Gjërë shqiptarë kanë qenë atë. Me gjitha të, unë e kam jetë deputet. Antarë të akademisë këtë përbohë. Si nuk e kuptoni një gjë. Botimin e kemi pa, mas i ka dal nga shtypi. A nuk ka dërgu para pakishtë? Dhe kjo është pak një problem. Se ti është ta veç me përfundu. Zoti Demaj, ke marë pjesë, ke dërgu ti, qas ke dërgu, është përdurë dhe emrin jytë për me validu, dhe të këtë narracion. Kjo është problem. Jo, së është përdurë. Shikë. Dhe nëse ju nuk tërhjekni, ata shqiptarë që kanë marë pjesë, ka pithire në telefon, sa ta nuk i kishe meq, nuk jenë autor, s'ka, është këtë historia edhe konsensusin ndërkomtarë që autor ndërkomtarë e shpjegojnë shumë mirë. Që që i thirë dhe tërheqë, sepse po me të qaj interpretim, Zoti Muja, edhe pse unë pajtom që ju bënë interpretim korrekt në libra që. Asë një njëllë e zezë mu nuk metit, unë nuk me imi i thirë pej Slovenije dhe në Qipro njerëzit, dhe kur mësë me ndoni, bilin shkenë që duheni me ditë, Zoti Muja, se ju keni formim, shkollim në Britanitë Madhe, në Londër. Dhe ju i kuptoni këto situata. Edhe Artoni i kuptoni, sepse... Po ta epi këshilër. Po i bjen që veqërës kuptoni. Jo, jo, të lutëm shumë, nuk e isha tu bisedu me Armin. Redakt, për shalë, kur bot një konferencë... Jo e dini rolin e redaksis. Sakt. Unë e di. Redaksia mund të më të refuzu krejtë. Redaksia e ka të drejtë. Ata sqarojnë pak procedurën. Ju dërgoni një interpretim të gjujnë. Ata një interpretim të vetë. Dhe redaksia, po, ka zgjedh një interpretim ka mesi. Gjërat nuk jënë shpesher nga mesi. Në shkjensë nuk jënë gjërat ka mesi. Jënë i bazën e ajë që i ofronë marrë argumente më të forta dhe koherente. Dhe si duket në këtë rast, me gjithë se unë përpajtojmë që ty ke mujtë me dërgu materiale, ke dhonë interpretimi, nuk ta kanë marrë. Që atë është problemi. Absolutisht. Nëse mbetet ky loj, po du me insistu, sepse po shoh përpjekjet pareshtura, për mes mjeresht do organizata vojë që ande e knej, për me erish kru historinë Zoti Demaj. Kjo është dy vite nëse të ledzënë në Serbije për cilë opinionin publik, saktësisht këtë opinion për masakën e Reçakut, këto e jepin. Dhe e digu është logika, se the dëmonë këta nga kam bombardu në e kërë. Se kure kam pas mendimin ndryshe, opinionin Serbi, kure ka pas mendimin ndryshe për shqiptartë, ose për masakën e Reçakut? Kjo, kurse taj saj përket... Ataj nuk është vonë që tash në këtë studio të distancosh nga kjo përmbajtje. Nuk e di, nuk e di, jeni kjo për shkencën është nonsense. Të libra nuk mund të qumë shkencore. Unë e për veti personalisht, me aq pak sa merre me shkencë, nuk mund të qumë shkencore, sepse ka burime, ka citime, ka burime, normalisht. Ka sqarime që nuk janë kronologji me shkencën.
kanë lidhje me shkencën. Se ti më morr me qytet shkencë, një citat që merr për një autori kushdo qoftai, që kanë flet për gratë shqiptare ose për masakrën e Çakut, këta nuk mund ta quash shkencë. Prandaj mendimi im është ky, që në momentin kur këto libra janë për ru në 2018-ën, edhe keni po përmbajtjen se çka ka vendos redaksia më vendosin këto libra, unë mendoj që ju është dash mu distancu për gjitha pjesëve që ju dhe vetë spajtoni. Si, për gjitha pjesëve që i kemi shkruna? Jo, që i kemi shkru vetëm ju. Zoti Demasaj. Por ato që i kanë shkru të tjere. Zoti Demasaj. Jo, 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 këtu është gabimi. Që është më ju në mu distancu se me detyru dikon më shkru që është duhet? Jo, a ka ndalë të libra? Po. Ju keni pas, unë mendoj obligim. Po këtu është zeza midbardh, kur ke mu. Është zeza midbardh, po keni pas obligim. Mendoj moral me i tregu shqiptarëve që i kanë dolim ndor që këto nuk janë për neve, i kanë shkruar të tjerë, diskutojmë rreth argumenteve të mia, rreth akuzave që më janë bërë publike nga çarqet e caktuara. Dhe jo se këtu ka rëndësi shumë, se problemi është pak më i thellë. Ku është problemi? Se kanë nis akuza më mba mu dhe Otomancu, nuk e di çka janë këta Otomancu ose Osmanlitun, e di që luftën e parë botërore është shkatërruar perandoria otomane. Tash kush janë Otomancu në Kosovë nuk e di. Pastaj këtyre Otomans ju bashkohen sektet caktume. Sektet kush? Këtyre Otomans ju bashkohen njerëz që dun me la vete. Kush? Njerëz që i kanë shkelzën gashi, që e ka akuzu që kenë për krimen në Kosovë. Vetash, unë nuk lejoj me u viktimizu unë, sepse unë i garantoj opinionit publik në Kosovë dhe kudo, të gjithë njerëzve që më njohin dhe njerëzve që së më njohin. As një presje, as një pik antikomtarizëm në shkrimet e mija nuk ka. Tu ka një pik të madhe. Në qatë moment. Në tekstet e Zotit Demaj është e vërtet që japët interpretimi këtyre incidenteve shqipë shumë mirë. Ju nuk po e kuptoni tash hallin tëm. Se ju po nisni vetëm nga halli. Jo, po e kuptoj shumë. Halli jam është që ju pavetëdijshmërisht jeni po pjesë në projekti që ata mund të kenë përdorur ty për me validuar një interpretim alternativ. Dhe në këtë rast, zoti Dema, për luftat ballkanike ju e dini shumë mirë. Absolutisht, mbi jam. Ai është neglizhuar. Jam i periudhës së luftrat ballkanike. Ka ndodhur në ka qenë plan dhe sistem. Ma shef luftna Ballkan Tale është emisioni dokumentar që flet po, për kuptoj, vetëm po hapi komentin e fundit. Nëse ne nuk kemi ofruar burime, ka pas burime ndërkombëtare që ti se ka honë që në veti kum lexu. Po kjo është edhe i fundit të 2017. Ndërkombëtare si pranoi zoti Muja, ai thotë mësel burime nga Kosova. Zoti Demaj. S'ka për masa. Zoti Demaj, veç edhe deklarata e William Walker. Zoti Demaj, William Walker është argument e kemi të arkivuar, nëse nuk e ke diku, ta ja punën na e kanë të arkivuar. William Walker, William Walker ka është masakra e Çakut, ai e thot me zë dhe figurë. Po auditore e thot dhe e citon nëse e keni pa William Walkerin dhe i citon burimet ndërkombëtare për çën sa më argumentues. Tashti ku auditore ka qenë atëherë ndër gazetat më serioze, po themi që a ka mundë mi u bashkan gjitë edhe kjo dhe, me zë dhe figura ka mundë në burimet historike quhet si burimi dorës dytë në mungesë të një dokumenti që mund të jetë serb, dokument serb që thët i merrni urdhën ushtrisë dhe policisë serbe për të shku për të bë masakër, atëherë si burim i dorës dytë që e zaventësën të parin është ai burim ekzistues. Dhe burimi ekzistues të cilit i jemi referu, unë që jam referu, është Agjencioni Shtetëror i Arkivave të Kosovës, fondi koha ditore ku thuhet masakër në Erçan. A mund të ta hjekum çdo dilemë? Unë mendoj që unë e thash, ju e keni citu burimin. Pe kuptojnë, ti e ke dhonë kontributin tonë sa ke mujtë, por, të gjë e këshilën ta, për shkak të faktur, në besoj për shkak të gjuhës anglesë, ju e pranut që e ke u publiku për e lezu ju, ju keni marë pjesë në promovimin e libret, ajo ka qenë naivitet. Zoti Demaj, tërheqo edhe bëne kritikën ndaj këti projekti, se nuk është i vërtet, nuk është në linja me... Reagimet i kemi bo, bile sa dion edhe është përbo kjo, është përbo krejtë, unë po pajtom që në gjuhë shqipe ju bëne interpretimet korrekte. Tja, është mirë t'ja thojmë, shikuzi që ta parandalojmë nga linqimet. Shiko, por, aty, ke pavetishmërisht që i po pjesën e interpretimit. Ka rëndësi edhe qësh përkthehet nga anglishtja në Shqipë edhe qësh përkthehet nga Shqipja në anglisht, sepse në detaje, në qovë se gabot, atër konotacioni del krejtësisht tjetër dhe kryohet për teksti. Onë, qëlimi e më është që të bashkëbisedoj me ju, për shkak se ju vlerësoj. Dhe e dyta, qëlimi numër 2, pëse sonë të jam në studio, është që t'i bëj me dije opinionit publik. Nuk është komentimi, nuk është dokumentimi, nuk është e shkru me imja ajo që e pama ty që fletë për femnat shqiptare,
dhe nuk e kam quajtur on Reçakun incident, po e kam quajtur masakra Reçakut. Për këto dy arsye, njerëzit mu më kanë bolin qim publik se ata që rrinë Facebook nuk e marrin mundimin me lexu, po aje ka dëgju dikun. Dhe a shumë jënë bo, dhe më thonë, përtale, të cilat nështë ta ju kom do ka traktivu në kone fundit mu marrë me mu, pavarësisht se është e pavërtet, ata e në shërby me këtot pavërteta dhe mu më kanë volin qimë publik. Dhe për këtot pavërteta, unë se cilin dhe ta qoj në padi. Këtu është problemi që... Për shkak, absolutisht po. Këtë kërcenim që me pëngu... Gjënë kështë kërcenim, pëse është kërcenim... Vetëm pak, zotri Frosher, ajo çfarë normalisht po kërkuan e kërkoi edhe Armendi që të distancohet nga ky shkrim. E keni marr pjesë në promovim. Unë nga shkrimet e mia nuk distancohem asnjëherë sepse e di çka kam shkruar dhe e di çka kam ofruar. E po, ndonjë gjë jo. Në qoftë se ka disponim, vetëm për me qëru, Frosher, në rrasë se unë nuk pajtohu me politiken editoriale, të radio televizionit Dugagjini, për asë një sekund nuk e gjej vetën këtura. Ju të tretë e dini që një ribotim, një materiali, bëhet në rastet kur ka mujtë mu përvjedhë në i gabim, në rastet kur vinë burime të reja, dhe në rastet kur një hipotez e cila ka siguru për një kohë qëndrushmëri kontestohet nga një tez që është valide dhe vjen në shkencë. Dhe më thonë, në këto raste bëhet ribotimi. Dhe unë, dhe më thonë, jëmë shumë dakord me ato që thotë Armendi, edhe ju që thoni, që në rast se fillon hapja dhe ribotimi këtyre materialeve në gjitha gjunjt, edhe është korrekte, sepse ka shumë pak materiale edhe nga vende tjera, kanë pas ankesa dhe tjertë, po në kam hallën e Kosovës, dhe kryohet mundësi, atër unë, jo që jem dakord, po jam shumë i lumtur në qovë se ne dhe të keshim mundësi, pastaj japim edhe kontributit tjera. Përmbajtja këtyre libra është si përmbajtja si tërsi. Edhe kush do që e merë si ledzu, së qoftë vendor apo dhe ndërkomtar, me ledzu për historinë në Balkanit, edhe i ka këtë libra ndor, a i ledzën që tha ato, edhe e kryon një narracion për tërsin se që ka shku në të libra. Pra ndaj me ndoj që du të me pas një reagim, ndështë ave institucional nga ona jonë, që këto libra kanë të vërteta dhe kanë pasaksime shumë të mdoja. Nga jo du të distancioni, jo nga ato që ka e keni shkujt ju, sepse në nuk këtëshojmë... Ajo e kryon një narracion, sepse shikoni të ashti këta, ju këshalu të dhe një fotografi e kom, kur flitet në mënyrë afirmative, vetëm pak, vetëm pak. A ke kontrat për projektin në fjallë, dhe a mund të publikoni kontratën që e ke bërë me pikërisht këtë organizatë? Po, e kom dikun dhe do të bëj publike, pa fije dyshimi, absolutisht. Në mënyrë që të sqarohet opinioni publik, në mënyrë që të dihet që nuk keni pasur të drejt që të ndërhyni në tekst dhe në përmbajtje, duke e pasur parasysh që pikërisht po thoni që nuk më është lejuar që të kemë qasje... Aty në kontratë të nuk të thojnë që ti si autor, kontributor, për venin tënë, ki drejt ose s'ki drejt mu përzi. A të regon kontratë? A të regon kontratë? Në kontratë shkruan, për obligimit që i ke, për projektin dhe shumën që paguhesh. Tek politika redaksionale, sepse unë e kam një medium të vogël edhe kështu funksionan. Nëse unë e kam një autor ati që shkru një tekst, edhe aje bjën të unë, unë jam redaktori, edhe redaktoj aqë shumë, sa ja e ndrojt ndoshta përmbojtjen edhe komplet... S'kan drejt, në këto situata s'kan drejt. Sepse ke mundësi me refuzu krejt, po me him me bo korrigjim dokumentit s'ke drejt. Po jo, këtu është ideja, pra, nëse unë e vrej që ato që ka unë e kam shkrujt nga redaksia, po më ndryshuat komplet, nuk më pranon faktit e mija, unë e tërhiqta nga i shkrim. Pra kjo është ideja që kur është po që është shkrujt ashtu për grunë shqiptare, u është shkrujt ashtu... Po si më konë mërë orë ta, nuk jo më konë në pjesë hiqë e projekt. Po dhe risa kanë... Dakor, zëti dhema e, dakor, hiqë më konë në pjesë. Po shiko, o zëti muja, për ato mërë më kanë kryqëzu mu, për ato më kanë kryqëzu për një artikull që asë është i imi, asë kam qenë pjesë e projektit, asë jëmë në redaksi, asë kom asë një lidhje. Dhe këta njerës duhet pak të më kërku falje publike. Zoti Demaj, sepse gabimi është njerëzohë. Zoti Demaj, a me ndonë ju tash, shikoj, gruja shqiptare parë si mume, gruja sërbe me mirë në botë, ju me ndonë që është serioze. Ja, sërë serioze. Sërë serioze për redaksin. A nuk është serioze. A mund të konkludojmë bashkarisht që ju këni qimë pjesë një projekti pra, jo serios. Editor ka qenë jo serios. Shikoj, kur bërë kësë kur bënë kësi interpretimesh, unë jëmë dakord me ty që aty ka hile. Ka hile, bravo, shumirë është kjo është lajmë. Sepse, shikoni, këta profesor
që janë antarë të redaksisë. Po tani. Janë profesorë të Universitetit Stambollit, profesorë të Universitetit Athines, profesorë të Universitetit në Rumani, e kupton? Dhe vetëm edhe diçka du me gruaja serbe, ajo u a ka lënë të gjitha grave më të shtuara të gjitha kombeve në botë. Kjo është hilja. A pishet që e buke, absolutisht, jo. A merë kësillës për pajtona që kjo është hilja, nuk ka problem. Unë kam pas halë vetëm me bindë opinionin qytetarë që, orë njerës dashtun, nuk kam hakas hilje, unë nuk është artikulim, nuk është dokumentim, nuk jem antari redaksis, dhe nuk maj përgjësin që ofë se tjertë në shajnë në fynë, për Macedonia kem pas rastin në enciklopeditë, Macedonisë në kanë fy, përgjëdhjet në fynë serbë, përgjëdhjet ishtojnë në nga Kosova në atë enciklopedi. Në cilin? Në të Maqedonisë. Këtu e dallim. Tashti na s'kena pas, apo? Jo. Po përdej sa s'kena pas, na e kena pas në kontributor. Dhe na kemi bo fjallore enciklopedi. Po. Dhe kemi angazhu studius dhe nga venit tjera. E kupton? Nuk është ashtu. Po e kupton? Jo, jo, vetëm se duke pasur parasysh, që nuk kemi pasur kontributor. Ermali, kom edhe një diska te për interesant, nuk jetu ma nëzirë një fotografi të një gruaj e shqiptare, malsore, që e quajnë dhe respektojnë dokumenti, që së shtioni, së shqiptar, e nëzjerë me vërtytet më të nalëta, unë duke që ja kom dhonë, po, shife kjo. Vajzë malësore Shqipërisë e Veriut, fillim shekullin 19. Dhe më thonë, është njëti tekst, që aty ku përna shojnë, që aty dhe përna livdojnë. E kuptanë, dhe së shtë kontributimi kjo. As kjo pozitiv, ja nuk është kontributimi. Zotë Dema, e shumje, pekuptoj se s'po di qysh është kjo ushtria, që apo i thunë, ju shumë po fokusoni tek pjesa e sulme që të kam botë. Unë kam qenë shumë i preku shtë ditë për shkak të kësaj situate. Për korekci, ku marën këto libra, se na një më dhe si shkrimtare, një majerë, ti kom ledzu. Nuk është problemi të të njëra se si ti po interpretar në Kosovë. Nuk është aty problemi. Madi unë them që nuk është problemi as tek materialet që ti ke dërgu. Unë i thëmë dy çështje. E para është, neglizhenca në kuadrët projektit që ju ka po elementeve censore në historinë tonë, dhe e dyta është faktit që ju po vazhdoni me insistu me qenë pjesë një projekti. Jo, s'po vazhdoj për projekti është mbyllë. Shikoj, duhesh më të distancosh atë temë. Projekti është mbyllë. Bile nuk e di unë. Bile unë nuk e di. Redvan Berisha ish kryeredaktor, po thot pikërisht pse nuk jam pajtuar e kom lënë pozitën e kryeredaktorit në RTK. Po mirë, situata tjetër kjo. Redvan, shikoj, është një funksionon. Zoti Muja, ju jeni doktor i shkencave. Dhe e dini, kur dikush bëton një artikull shkencor, kur dikush bëton një studim monografik, kur dikush bën një studim të çfarë doshëm, ju mund të bëni recenzion për atë punim, ju mund të bëni recenzion për atë libër, dhe aty e kritikoni, sepse ajo është botu. E kupton. Këtë situacion të e kuptu këta njerëz tjerë që mu kanë pikë mua dhe më kanë hipë. Vite dy. Mund të bësh recenzion, por do të jesh parimor në recenzione, do të jesh i sakt. Vite dy. Në momenteve matrana është aty një kapitull që titullohet Remembering the Past, kujtimi, për kujtimi i të kalumës. Edhe kur bëhet fjalë për luftën në Bosnjë-Hercegovinë, aty prezentohet memoriali në Srebrenicë për gjenocidin, edhe prezentohet si gjenocid, dhe prezentohet memoriali për një masakër që ka ndodhur në Sarajevë në tregun Mark Allen vitin 1993. Jo, në dy ngjarje që është shumë korrekt, për luftën në Bosnjë-Hercegovinë mu prezentu këtë dy ngjarje. Tash kur vjen te lufta në Kosovë, nuk prezentohet asnjë memorial për luftën që ka ndodhur në Kosovë, po prezentohen dy memoriale në Beograd. Është një memorial me 16 punëtorë të vrarë të radio-televizionit Serbis për i bombardimeve të NATO-s, edhe memoriali tjetër është për 79 fëmijë që i ka vrarë NATO-ja gjatë bombardimeve në një park në Beograd. Edhe kjo për mua ka qenë ndërmerru se ky libër nuk është vetëm anti-Kosovë, por është edhe anti-NATO, dhe për mua më e tmerrshme është ky libër është i financuar prej Bashkimit Evropian. Edhe më të mërshmi është pjesëmarrësi nga Kosova në këtë libër nuk është distancuar asnjëherë publikisht prej këtij libri dhe për më shumë ka marr pjesë në promovimin e tij në Prishtinë. Në intervistë e mendova thashë mos ka bazë dhe hina ishte volumi 6, ishte online, dhe realisht ky ka të drejtë kur po e thot ato ilustrimet. Edhe po më pëlqen edhe thirrja për distancim. Nuk është që po e akuzon këto drejt për drejt zoti Demaj, por shikoj, në fakt unë e mendoj që është për ato thirrje për distancim. Kjo është për ulet në një institut, ta garantoj, në një institut të Universitetit Beogradit aty edhe interpretan historinë. Fakt tash vetë është problemi. Cila është fuqia ime ose jotja ose ne dyve bashk për më ndikuar te redaksia?
Nuk po mirë, çka është mirë? Zotri Prosh, gjithçka që kom thënë dhe kom shkruar në përgjithësinë e maj këtu, zotri Prosh, korrekt. A mund të distancoheni vetëm pak, veç ta bëj për si pyetje veç ta. Shkruaj një herë në sekondë. Pikërisht, a mund të distancoheni nga përmbajtja? Shikoni përmendja redaksionale. Dhe sa di un, po pra kritik redaksis, duhet mi bëre recenzion redaksis. Po a bën me u tërheq? Kolegu, profesor Femiu, ka pas kontakte të drejt për drejta, ma gje edhe ju ka shkru letër, sepse unë për jo përmeni më 6 shqiptari mi konë aty. Po pikrishin kanë qenë 6 shqiptari? Si kanë këthy his përgjigje, lutna, si kanë këthy absolutisht përgjigje, dhe të së mund është njerëzit mi bëhu një sën, sepse mund t'jen ata në Shqipëri të knaqën me projektin. Po vetëm se të deklaruan që kanë knaqën, po ne e banë timi. Ju, duke qenë pjesë marrës, mos flasëm të Karl Jesë për që të të ndjenja faj. Nuk është e dëpëzdëshme ti me qenë drejt për drejt me shku aty. Po dhe kur nuk reagon, do më në bosh fajtë. Na kemi bo reagim. Bone një reagim, për asy sepse qa që jemi rritu sot se kom lezu si projekt, edhe ke njëra se si u interpretu është saksisht ka dëgjojnë që 2 vjetë prej edhe pej vëqicit që është e vërtet. Shumë rrasë. Po, nuk ka fjetë dyshimi këtu, do më thonë, nuk kemi asi dilemë. Krejtë që pëthëmën është, në rast se, dhe më thonë, ka një disponim të përgjithshëm, për redaksia du të thëtë fjallën e vetë, që të hapet për një ribotim të mundshëm, në mënyrë që njerëzit kënë mundësi të fusin edhe shumësi tjetër të materialeve, atëherë unë jam absolutisht dakord me këtë punë. Ma gje, kësi projekt i bashkimit evropian, unë besoj që ata kishë mi josh për mu hapë edhe ma shumë, se është projektës disa shteteve, prej Slovenisë e dhe në Cipro. Ne nuk jemi përgjegjës për përkrahjen, për përmbajtën, thotë vetëm e kemi përkrahjen. Pa fje dyshimi. Pa organizim, përmbajtja, e ka përkrahjë dhe USAID, dhe më thonë si që NGO. Po NGO ka qenë ajo. NGO ka qenë. A mund të pas vëllimin e 6 lutem, cili është vëllimi 6, nuk e ke. Nuk e kam vëllimin 6. Në rast se nuk e ke vëllimin e 6, a i bjen që nuk je okej me vëllimin e 6? Që ku e kam vëllimin e 6, këtu e kam në kopjen elektronikë. A je okej me përmbajtjen komplet? Me të gjitha materialet që i kam... Jo, të sytërsisë, mundemi. Komplet, sytërsisë. Frosher, veç diçka. Jeni të jahuq shkenë. Frosher, në gjëmë një vishë një sekundë. Frosher, që tu... Në që se flitet për knaqësi, unë sot, librat e mija që i kom bëtu, nuk jemi knaqën me ta se kisha mujtë mi bëma mirë. A e keni të qartë? Frosher, e para. A ka gabime, a ka gabime në vëllimin e 6? Ka gabime në se cilin vëllim. Ako... Ka hilen se cilin vëllim. A shkenca jo? A shkenca jo? Kjo është lajmë, zoti Pandur. Unë jam të folë Shqipë. Ka gabimin se cilin vëllim? Ka pasakci, ka të pavërtita. Ta shti e pavërtita, ashtë ma betë qëtë. Po e pavërtita së rësë që unë gratë shqiptore si tila. Po mirë dhe mirë, ta shti unë nuk e kom atë dokumentur, nuk e kom. Po jo, qaj o përmënë që është i pavërtit? Dokumenti është i vitit... I pavërtit është kur quët incidenti i Reqokut. 1800. Po është i pavërtit, pa e ke po që shë kemi balafaqu. Dhe të quajturit incidenti i Reqokut që e bën Gazeta Vreme është i vetëm. Sepse nuk e qunë kur kush tjetër. Asë se qunë burimit e mija... Ashtë i pari në renditje, zote, do më në te... Qa ko lidhje Armen dhe e po. Ja, s'ka lidhje Armen. Zote Dima, i shkoj. Bile, vinë qira të rëmë. Ka lidhje për asyë sepse... Veqë sekund, të takëshyri... Adi që shë... Adi që ka ndonë, zote Dima. Ermali, thot, Duga Gjini është i kaltërt, unë për thomë është i bardh, edhe thot, nuk është as i bardh, as i kaltërt, për është i verdh, ndërko shiku si peshet e kaltërt. Ju për pretendoni, ju për pretendoni që ju e kini kry punën tonë, vetëm nga fakti që kini dhonë deklaratën e juaj. Në ndërko, po thoni që është me hile, unë në këto rase nuk ka asë gjë shkencore. Se nuk i kanë marrë këto deklaratat, komunikatat të UÇK-së që i këmë qune? Nuk është një, na nuk i dim. Jo, jo, se përës këtë gjithëzu, po si se dim, Artën, ti po më vjenë me një mal akuzash, me një mal dhe sugjerime shë tjera, dhe pas taj po thu... Nese kini qenë pjesë që ati grupit të autorve që i kanë shku këtë tekse, disa për tyri, jo gjithave. Jam përgjegjës vetëm për të mija. Për asin tjetër. Përgjegjësia është redaksis. Zëti dhe Masaj, unë e me shkencë mërë nga përdit. Kam qenë antar redaksive të ndryshme. Ta shqysh funksionon shkencëa. Jo, qysh funksionon shkencëa din gjithë. Po mirë dhe, atëm që se e dini pëse po do një me eksë. Kriot një grupë autores për me shkujt një tekst. Qaj grupë është
i koordinuar mes autorëve. Edhe delaj teksti, shkon redaksi, redaksia e lexon e botoi apo nuk e botoi. Po, pra. E botoi apo s'botoi? Po kjo është shkenca. Nuk ka drejtë lejen tonë. Po pikrisht këtu nuk po është shkencë. Shkencë mund nuk mund ta quaj që gjithkusht çon burime. Këtu nuk ke drejtë. Shikon, nuk ke drejtë me tjetërsu dokumentin, apo kupton? Pëlqes, pëlqej. Po jo me tjetërsu. Po e boton ose e boton? Dilema s'e boton. S'e boton. Mund është mos me botu. Por me ndërhy nuk ke të drejtë. Tek ndërhyjen që ke mund të tërheqë mos mund botu. Po është e vërteta. A ke mund të më tërheqësh mos më votu veç pak? Më u thon të drejtën. A ke mund të më tërheqësh mos më votu? Dgjojmë. Fillimisht kam qenë i lumtur dhe entuziast që na u dha mundësia dhe neve. Mos më çarkullu ky botim ose këto botime pa kanë e përfshime edhe Kosova. Ideja ka qenë, dhe na kanë thënë në fillim, që ju të sjellni burime arkivore prej arkivit të Kosovës. Mos na sillni burime arkivore të vendeve tjera sepse jeni Kosova. Na kemi dërgu burime arkivore të bollshme. Ata janë përcaktuar për këto. Në përcaktimin për vëllimin e me dërgesa nga Kosova është pyetje dhe fuqia e Kosovës më burr në cilën është fuqia e Kosovës. Se flamuri i Kosovës nuk figuron tek flamuri i gjithave në Ballkanin. Po, ra është botu në 2007, para se fund shpall pavarësia e Kosovës. Ja, dhe pastaj me vëllimin e dytë po flas. Po ta shpjegoj. E para është botuar në kohën kur Kosova s'ka qenë shteti pavarur. Pastaj të njëjtat fotografi i kanë bërë copy paste atë dhe Kosova ka. Po prapë s'është prapë. Është lëshim. Po është lëshim, ai është lëshim. Po lëshim, ai lëshim, ai gjithë ato lëshime. Mirë, sigurisht. Po, ju i keni bërë recenzion që ti botimi. Po në farë mënyrë po. Këtë është e natyrshme. Recenzionin si kritik shkencor unë e pranoj. Unë e pranoj edhe për botimet e mia. Unë nuk e kam problemin vetëm tek recenzioni, se recenzioni është. Mirë, vetëm një vështirë gjë nuk e pranoj. Tendencën për më ma nxit muni diska që s'është e im ja unë kurse për më. Unë asë njerë nuk kam dyshu e asë nuk dyshoj që ju keni thonë që i grotë që i edhe tila. Shikon, që se ke ledzu Facebook-un këto dit, dhe nuk o bo pa qëllim kjo, dhe më qëfar qëllimi është bërë froshë. Para se me kalu. Unë e përmenda se me qëfar qëllimi është bërë malë. Është për fat keq, unë nuk e di as çaj u kum bëu këty në njerëz, bili politikisht. Nuk ka deputet më korrekt se unë politikisht, me asnjënin. Ma xhoni një fymje që ja kum bëu dikujt në kuvent Kosovës. Kur bile kom bë thirrje që diskursi i komunikimit në mes deputetëve të jetë diskurs normal, sepse jemi tu i torturu qytetarët e këtij vendi me atë diskurs tash për me njëni tjetrin, dhe pastaj mas diskursi tash për ton dalin pim kafe bashkë në bife. Dhe kjo mu më ka rezultu me hipokrizi. Pra nuk jem për atyre njerëzve onë që kom animisi me tjerë. Po tash se kujto të i vy, kujto është të i dash që kjo, unë hala adres kam. Për nonën tjetër, një zonje që më ka përfolja që shumë, që më ka linqua që shumë, që më ka akuzua që shumë, bili ka bërë shkrimi në Facebook edhe ku do ja u ka që për taleve, unë do t'i bëj pa di mërë zotni, sepse ajo më ka fyja që rënë. E ke fjallën për Kimet e Berishën? Berisha, unë, dhe më thonë, personalisht nuk e njof, zonë Berisha, po duke qenë se dëshkrimi ja kom për cilë, po kure kom bërë fjallorin që e ka vulgar, dhe më thonë tashper edhe të pa argumentum, unë nuk e kom për cilë, më thonë drejta. Tash masemi të argumentet masemi, pra për lidhemi të botimet, a beson të që atur cilësime që po bëhen për shqiptarët, kanë argumente? Për ato që ka shkru në atë. Shiko, sepse këto nuk po mundet pranu, apo mas i shkinë. Në një moment që ti ki argument, qoftë për shqiptartë, qoftë për slovent, qoftë për kroatë, për këndë që ki, jo, për të për shqiptartë. Dakord, jo se cili, për se cilin. Në qoftë se ki argument, ti atë argument duesh me bazu. Po. E kupton. Jo rallëherë ndodhë, që dokumentet e kohës kanë kontradikta, të paktën, po e thëmë nga eksperienca jeme, dhe më thonë, në ulumtime shkencore. Kur kanë dokumentet kontradikta, atëherë ti duesh me pas edhe një burim tjetër që nuk kanë gjeshmeri në raport me një ngjarje ose me një person. Qëto citime që përshojmë, na janë vetëm një citim. Me një koment. Vetëm një citim. Po, pra, vetëm një citim. Po, vetëm një citim. A keni pas dhe që me që kunder argument për atë? Jo. Zakonisht që po ndodhë unë për veti edhe profesor Dema edhe profesor e Gjepi, nëse ka qenë. Unë mënoj që këta kanë bu punën
soza tynë të Kosovës i kanë nxjerr ato burime që kanë mujt. Mirë, por nuk është edhe një herë po i kthehemi çka mua po më pëlqen, që nuk po më pëlqen, edhe po e shoh si trend, sidomos në vitet e fundit, kur bëhen këto projekte rajonale, ne zakonisht shkojmë edhe duke mos qenë konfident marrëm pjesë se çfarë projekti po marrëm pjesë. E dyta, shpeshherë pranojmë gjërat edhe pa i lexuar ose detajshëm me këqyra, mos po e shkel parimin e botimit se kjo nuk ka një predispozitë gjenetike që thotë që gratë shqiptare janë kështu e serbe janë kështu. Mund të jetë një diskutim i burrat të qitë Kosovës që ka qenë kështu, shpeshherë kemi thonë edhe na, po nuk është e vërtetë. Edhe fundi është në mënyrë që zoti Gashi ju reagu të keq, mirë, po mendoj që zoti Gashi e bën një shërbim shumë të mirë sepse nuk e pash që të ka sulmuar në ty drejt për drejt. Jo, se keni po. Nëse ka mundësi, mirë, po të pjesa të shkoj tek pjesa, unë kërkoj që në Kosovë të ketë sa më shumë zoti Gashi. Nuk mendoj që gjithçka që thot zoti Gashi dhe mund të jetë e vërtetë, po shumica e asaj që tha zoti Gashi në intervistë, unë e validova përmes një leximi të shpejtë. Për këtë arsye, hiçi sulme ndaj teje, unë mendoj që ju zotit është e rëndësishme që të ketë një reagim institucional, edhe në anën tjetër që gjërat në të ardhmen të merren pak më seriozisht. Nuk është vetëm në aspektin e historisë. Nuk ka pas asnjëherë një sondazh më të thellë në diferencë se sa sondazhi sot. Apo shtrëmërohet historia e shqiptarëve po apo jo? Sondazhi vazhdon të mbetet i hapur deri në ora 22. Asnjëherë rezultati nuk ka qenë më i thellë se sa natën e sotme. Janë 11437 vota deri më tash. Ju që po na shikoni përmes Facebookut, votoni tash. Ju që po na shikoni përmes televizorit, përmes radio televizionit Dugagjini, përmes aparatit televiziv, shkoni tek faqja e radio televizionit Dugagjini. Në këtë moment jemi duke e pritur për të bërë ora 22 dhe për ta përmbyllur sondazhin. A po shtrëmbrohet historia e shqiptarve? Cili është mendimi juaj? Po apo jo? Kjo nuk mjafton të thonë me po me jo. Po, kur thush nuk po shtrëmbrohet, duhet të pas argumentin. Po. Edhe kur thush po shtrëmbrohet, duhet të pas argumentin. Zoti Deva, ideja është që shikueset, të cilët i kam janë duke reaguar dhe normalisht isha të bisedonë me Demasa edhe puna me ndani përvojë personale, ka qenë një projekt i ngjashëm. Edhe ku zakonisht është dominon një farë ignorancë dhe zakonisht këta autorët e Shqipërisë bën sebeb që na pasaj si marëm seriosisht, sepse kemi shumë shpresat e ta. Mund ka ndodhë, për shumë, këta të Shqipërisë ka qenë shumë destruktiv. Të mënë në gjëra ose ti për ignorant në gjëra gjështje thelpsore për Kosovën. Edhe mendoj që këtë gabim, une nuk e kom pranu, une për veti, jëmë tërhjek, zoti Zema i ka vazhdu me nejtë, kure kom pa që poshë përfityrot historie ose qëndrimi, unë jëmë tërhjek, nuk është e rëndësishme, po kjo është ndodhë sidom mos në kuadrë të takimeve rajonale, është e rëndësishme që dhe institucionet e Kosovës shpesh i dërzojnë, i qojnë zyrtar, nuk i marrin seriosisht këto projekte edhe aty po dëmtohet. Realiteti është e sheh edhe me veprime. Nuk e kisha gjikuar, veç nuk e zoti Demaj, nuk e kisha gjikuar, sikur mos të shardh Vučićit që shton Slobodan Milošević jo burri mirë. Sikur në nëntor të vitit kaluar ta mohon masakrën e Reçakut, edhe masandej në shkurt e preti Dirama edhe rehabiliton. Nuk mund të shkojmë në këtë mënyrë të mos reagojmë sepse gjërat pastaj po ndryshojnë zoti Dema. Dhe ja ku është pastaj kur dy palë luftojnë, nuk është njësim i fajit. Edhe kjo manifestohet edhe në qendrim politik. Kjo është arsye. Prasisht ato intervistat e mia, bile mu ndonjëherë më kanë akuzuar edhe për folk patriot në shkencë. Për shkak se unë qendrimet dhe më thonë një kompas komtare, ose qëlimi im ka qenë mi i gjithë, mi bazë dokumentare, momentet ma afirmative të pjesës ku unë, dhe më thonë, jam mi specializuar për këte pjesë të historisë. Dhe, asë një herë unë një jetën time, asë në shkrimi, asë në deklarimi publike, nuk mundet me gjithë asë kush, asë në një shkarje logike, asë shtrembrim të fakteve historike, asë cenim të imazhit të Kosovës. Bile, të kjo pjesë e fundit e historisë Kosovës, shri ku bojnë gabimet. Gabimet bojnë se dikush i glorifikon ushtarët e UÇK-së dhe sot përja ushojmë shërën. Gabimi numër 2 është se dikush del me deklarata publike si që është rasti i fundit dhe prapja ushojnë shërën, dhe më thonë, njerëzit e ushtrisë lirimtare të Kosovës. Unë nuk e marrë këtu me bo asë prokurorin, asë gjyqtarin. Por unë duhet të jem korrekt me se cilin në këtë shoqëni. Prandaj, mos pajtimet e mia të thella janë me këta njerëz të cilët, shiko, po kush do që ka dosht më reagua, e ka pas zërë më kontaktu, a ma zërë konë më kontaktu, më më mpyt, më marrë informacion për një projekta më mshajt.
Dhe më thonë, këto për mua janë papranueshme. Fillimisht, kur s'kom pranuar mi bën ndryshimet e kërkuara nga Turqia në tekstet shkollore të historisë, më kanë quajtur qafir. Pastaj më kanë quajtur me atë shprehjen katolik, vetëm pak kerman. Pastaj, kur e kanë kuptuar që unë jam i religionit musliman, janë nalë këto dhe kanë filluar me kualifikime tjera. Dhe më thonë, kjo është e papranueshme për mua. Këtë se pranoj unë. Gjuhën e rrugaqërisë unë nuk e pranoj. Unë e pranoj gjuhën e argumentit. Unë e pranoj komunikimin. Po dhe mu për mdoke të papranueshme, se zotit Demaj që i ardhë, këtë mund është bo promovimi dhe ti ke qenë panel. Kam qenë panel që ka qenë ambasadori ose BES. Po, a i keni qenë, zotit Demaj, a keni qenë kontributor apo edhe autor i disa njësive? Shiko, tashti kontributor. Se ke dhonë kredens, zotit Demaj, se ke dhonë kredens. A i autor apo kontributor? Ta bëjni spjegim. Kontributor je kur e sjell vetëm një dokument, e ke parasysh, edhe qatë dokument ta pëtojnë. Unë kam qenë edhe kontributor edhe autor, sepse pjesën për Rugoven, për presidentin Rugova, për periudhen paqësore të udhëhequr nga presidenti Rugova, dhe më thonë si shkrim e kam shkruajtur dhe e kam bëtuar, kam propozuar dhe një fotografit presidentit me qa i ka qenë, dhe më thonë, personaliteti mirë njohër. Pra, edhe autor, edhe kontributor. Mirë po, edhe në autorësi, edhe në pjesën e kontributit, nuk mundet asë njeri miket tokë me gjithë asë një gabim të cilin eventualisht e kom bo unë në dërgimet e mija, prapë po them duke ju referuar agencionit shtetëror të arkivave të Kosovës. Asyja pëse ju pyta është sepse në biografin tuaj në Akademin e Shkencave dhe Arteve të Kosovës e keni të publikuar që e një kom... Se asë duhet njeri me bëtu... Jo, jo, vëtëm se deshat ju pyës, a jeni autora vëtëm kontributor. Të dyja të ojma. Po, po. Prandaj, ju jeni autor i këtër lirëve për njësi të perandorisë osmane, kombet dhe shtetet në Evropë një lindore, luftrat balkanike, lufta e dytë botërore, dhe pjesa Wars, Divisions dhe Integrations. Po, të gjithë dhe më thonë, jemi kontributor edhe jemi autor në pjesët të cilët në janë pranu, se ka shumë pjesë që nuk në janë pranu. Ka shumë dërgesa që nuk në janë pranu. E ke përësysh. Dhe më thonë kjo është. Dhe shiko se pa aludohet shumë këtu. Unë jam pranu antarë i Akademisë Shkencë në vitin 2016. Dhe nuk jam pranu në Akademisë Shkencë për këto kontribute. Mu më ka vlerësu dikush. Edhe kontributet duhet t'i atribohen një studiusi. Për unë kam pas monografit bëtume, disa, kam pas konferenca komptare dhe ndërkomptare, kam punimit bëtura në revistat ndryshmet Kosovës, jam përkthy në Bulgarish nga Universiteti Sofjes, edhe kam majtë ligjërata në Universitetin e Bari. Kam një pytje. Nuk është se këto mu më kanë bo antarët akademi. Jo, të shkanë bo antarët, të shkanë bo më në me veç domë të kanë bërë. Një pytje, pytje është, a me nëndi që ma tepër, ma mirë shkonë për Kosovën, me u tërhek nga këj grupë që në bëtu me gjitha këto probleme që i kanë, apo që kini mbet pjesësaj, janë promovu këto libra, dhe tash këto libra kanë mundësin në zonëzat të është shumë veneve balkanike. Jo, përsesi, unë maj lumë të rridotisha që të përshpejtohë dhe të nëndimoj shtetin në nëzjerin e vëllimeve të historisë Kosovës të cilat përgadit Instituti Historisë. Dhe për mu, ajo është historia Kosovës. To e në pjesëza historie për periudat të ndryshme dhe në e fundit është e tate ka Akademia Shkencave, i që këto gjuhën Shqipe pëmërëjt edhe historinë që pjesërësht nuk ka dhe platformat indeksume ndërkomtarë. Mirë po kolegë, tu tjenë Shkenca në Akademinë Shkencës, bashkë s'kan asë një peshë rajonale e asë kosovare në komunitetin ndërkomtarë, edhe shumica për tyne nuk kanë publikime ndërkomtare, mos flas për citime, edhe nuk e meritojnë titullin që e kanë. Kështu që mund jetë e historia edhe dhe gjuar Shqipe, ka, shikoj, veç një moment, domanë, në bot është një konsensus, ju po thoni të është një konsensus, ku është në Serbi për shumë publikohen 5.000 artikuj të indiksum në Web of Science dhe në Skopus, në Kosovë, kështë s'ka kështë i publikon, në Akademi Shkencave nuk ka publikime, heqë e gjurë Shqipe që s'ka platforma dhe është shtirë, së është unikate, si kështë edhe historia, nuk po thëmë, po mësu të thirë shumë të Akademi Shkencave, së është që i kanë
politike. Këta më kanë akuzu, këta më kanë akuzu mu që përmes këtyne botime unë jam bo akademike, kuptan? Vetëm po, të deshte ta heq po, nga vëmendja njerëzve. Dhe më thonë, mu ato zonja dhe zëtri që janë nëntarë të Akademisë Shkenca më kanë vlerësu për diska tjetër. Pa ato kontribute më deste që i kom. Por i kom disa libra dhe i përmenda disa kontribute, dhe më thonë të cilat i kom bo kështu në bashkëpunimin ndërkombëtare. Nga ana tjetër, nuk kom çare pa e thonë. Këte, jam dakord me pjesën e seksionit të gjuhësisë dhe letërsisë, siç e thatë ju, dhe pjesa historike e seksionit shkencave shoqërore, sepse ne funksionojmë kuadrët seksionit shkencave shoqërore, historian, gjeograf, ekonomist, jurist e tjera, domethënë shkencat humane dhe sociale. Dhe aty minimalisht nga seksioni jon, po edhe tjera, ka 2-3 organizime aktivitete shkencore mrenda një viti. Botohen revistat shkencore, domethënë të secilit nga seksionet. Kurse për pjesën, domethënë të kontributeve me referenca ndërkombëtare ose të cituar nga autor ndërkombëtar, unë nuk di, nuk them që s'ka, po unë domethënë nuk e di ku çështë teksi janë të cituar. E ke parasysh ose në çfarë revistave të indeksuara kanë punuar. Po megjithatë, përfundimisht unë mendoj që brenda Akademisë Shkencave sado që njerëzit mund të kenë vërejtje, po megjithatë punojnë një numër i madh i studiuesve të respektuar, të cilët jetën e tyre ja kanë kushtuar shkencës, por një fakt duhet ta kemi parasysh. Shkenca evolon. Shkenca ndryshon, shkenca zhvillohet dhe natyrisht i kërkon njerëzit të ri që të jenë brenda institucioneve të kërkimit shkencor. Profesor Demaj, të falenderoj shumë që ishe pjesë e emisionit Debat Plus për sonte, kënaqësi që ju kisha në studio. Ju faleminderit edhe juve. Faleminderit. Armand, faleminderit shumë Arton Demasaj. Miq të Radio Televizionit Dugagjini, e kam edhe rezultatin e sondazhit para se të shkoj, nuk e kam ende gati. Profesor, unë ju falenderoj, në këtë pjesë jam duke e realizuar një bisedë shumë të shkurt me kolegën Jeta Gjara. Jeta, përshëndetje. Jeta, arsyeja e kësaj linje të drejtë për mes Skype është që vetëm pas pak në Radio Televizionin Dugagjini fillon një, po e them, një sagë jashtëzakonshme. Debatet nuk kanë të mbaruar në ora 22:30 Jeta në komunë. Dhe është rradha për Skëndrojën sonte, kështu e nisim maratonën e debateve për komuna. Pikrisht edhe që kjo maraton, veç me ju përkujtu, Ermal ka fillu në 2007, edhe para pavarësisë Kosovës, 2007 i bom debatet e para zgjedhore atëherë, edhe prej atëherëshit është e katërta herë që për i kthehemi, pra çdo kujt që ka fitu zgjedhjet prej atëherëshit, ju kemi kthyer me pasë çka ka ndodhur me premtime. Zgjedhjet e fundit prej 2007 deri 2020 ju mbo 13 vjetë edhe tash po vazhdoj me konsistencë, me ju këthy 38 komunave, që ka ndru prej gjatë heshit, muj me thonë edhe me ju gëzu raportimit të një gjoje shumë pozitive. Muj me të kalu që është knaqësi me po se so ka evolu politika lokale në mes politikanve të cilët garojnë për zgjedhje komunale edhe sa më seriozisht e marrin punën, gjatë që po shihet prej këtyre 38 hulumtimeve që kemi bërë, 38 debateve që po vijnë. Thjesht muj po duhet të kallëzu që kryetarët e komunave me të vërtet e marrin punën shumë më seriozisht se niveli qendror, për shkak se ndihet një llogaridhënie ndaj qytetarit. E kanë qartë llogaridhënien, na e dim kur e zgjedhim një kryetar, kene zgjedhim, apo një kryetare. E na kur s'po dim si qytetar, kur po e zgjedhim, cili ministr po e zgjedhim. E për që ato, shumë pak po mujmë me arrit efekt edhe si qytetar, edhe si gazetar, kur po raportojmë për politika qendrore. Ndërsa në politikë lokale, jom shumë egzume që efekti po është shumë pozitiv. Për shembull, sot më i me të kallëzume një herë në bisedë për me u marrë vesh për me fillu debatin me Skënderaj, kisha qef shumë me fillu debatin Skënderaj, se nuk e kemi fillu kur për para, dhe gjatë bisedës me kryetarin, thash, qyre,
jena munu me gjithë me të luftu çka po ndodh, që nuk kena mujt me gjithë, që i kishti kërkon tonin në punë, kërkon me familjar. E herave të kalume kisha bo emisione për shemull, kur ai kishtë qenë kryetar bordi, për kemi ashari, edhe kisha gjithë plot njerës që jënë të ofërt me te. Mm-hmm. E tha, ja, te kryetari komunës nuk bëja i gare me votën e qytetarit. Këtu ma kanë dhonë votën qytetarit edhe këtu më ka zgjedhë dikush, nuk më shku si kryetar bordi për zgjedhur prej dikuj tjetër, po prej vetë qytetarve. Kjo ka zënë që tu ja kemi qëllu, sa i përket zgjedhjeve direkte me kryetar komunave, kemi shumë a shumë efekt si qytetar, edhe si gazetar, me ishti, me na dhonë ma shumë llogari. Jeta, ka pasur disa platforma që gjatë qeverisjes së fundit, por edhe të para fundit, jo vetëm nga shoqëria civile, por edhe nga mediat, po e përmend zyra e ankesave në radio televizionin Dugagjini, po ashtu dhe raportimet në kallzo.com, të cilat kanë bërë monitorim edhe të secilës tuaj se grop në secilin fshat të Republikës së Kosovës. Kjo më pas duket se e ka intensifikuar edhe punën e presionin medial ka bërë të vetën që kryetarët të jenë në krye të detyrës sa i përket çështjeve që kanë të bëjnë me problemet që raportohen të paktën në media. Po, Ermal, pikërisht zyra ankesave ka pas frymën e ngjashme i thirrke kryetarët edhe mandej diçka ndotës. Njëjt për shembull sonte keni më pa debatin e sontëm jo raportu dy deponi para se me dalë kryetarin debat edhe me njerë kanë shku edhe i kanë mbledh që ato bërlogje edhe tash i kemi fotografit para dhe pas. Po me gjitha të Ermal, duhet na me pranu si gazetar edhe unë edhe ju që jeni aty që na shumë pak mediat mirëmi me nivel lokal edhe mirë është që to dy vene që i përmene, zyra ankesa, kallzo.com, po kur t'i këqyrë që e këqyrë dhe debatit e juja, debatit tona, nivel që jemi të obsesu me nivel të politikës madhore dhe paramenonës e ishi marë shumë ma regulisht në baza ditore me politikat lokale. Efektin qytetar kishtë qenë shumë ma i mirë, sepse në momentin që miremi edhe raportojmë ndryshimin që mungon, gropën, e raportojmë bërlogun, raportojmë mos funksionimin e diçkas, shumë ma gjosa ke me arrit në vesh të duhun në komunë, se sa në nivel qëndrore, dhe nështë është vetë kritik për gjithë nesë që mos mu marë edhe unë, një hanë 3 vjetë, do me thamë kër i kthehem gjithë komune me po ku jo premtimet, po me u marë shumë ma shpesh se një hanë 3 vjetë. Po shijet që, mas parim, veç me thamë, po shijet që kryetarët jënë të interesu, kanë pjesëmarrje, kanë nevoj, edhe shumë rol i japim një kryetarit komunës, komunave të vogla, si të mas, një ore gjysë në kohën vëmendjen matë madhe në pramje në prime time. Dush me pranu që shumë rol ndollë kjo. Qëfar radio televizioni Dugagjini ka bërë nga emisioni mëngjesit, kur jemi marë me zyrën ankesave nga viti 2014 e deri me 27 korek nga data e 14 shtatorit e kemi vendosur në prime time pikërisht e emisionin zyra ankesave në mënyrë që qytetarët të raportojnë për problemet e tyre. Jeta, dua të ndalem tek pozicioni apo tek mënyra se si bëhet, si vjet debati jeta në komunë. Si është i organizuar, si kush do të jetë përball kryetarit të komunës në mënyrë që të dim saksisht a do ketë panelist apo do ketë asambleist. Dhe me thonë, formati është parlamentar edhe kemi, mos kështë e qenë pandemia, ne tash ishim dasht me qenë për komuna, duke organizu këtë debat brenda asamblesë komunale, si që ka ndonë në dy serit e kalume, kure kemi majtë, brenda asamblesë, me gjithë asambleistat, në mundësi që me po, mos hara, me po opozitën, me po kush jënë këta njerës që jënë zgjedhë, që jënë asambleista, deputet të nivelit lokal të cilët shumë pak rol i shohin qytetarët dhe shohin që ka po bojmë. Kemi dosht me po jo vetëm kryetarin, por edhe gjithë asambleistat. Për shkak pandemis, nuk mundemi me shku në përsola me shumë veta, andaj po e bojnë një mini verzion të kësaj duke i thirë kryetarin e komunës në studio bashk me
pes panelist tjerë, asambleista dhe shoqëri civile që janë të ullur për ballë kryetare dhe që mund të shtrojnë pyetje. Përveç këtyre i lidhim krejt kushdon për asambleistave tjerë me u bashkangjit në Zoom. Mes tjerash, domethënë gjatë debatit, përveç që e sfidon kryetarin asambleistët, opozitë dhe asambleistët tjerë, kryetari sfidohet me krypometrin. I kemi qi që 2 muaj krypometrazhit në për teren që janë hulumtusit e kalzopikomin me këqyr ato premtime që na i ka dhonë kryetari para 3 vite, po thëmë të në kohën kryetari, se s'ken asni kryetare, thjesht po i ri-transmetojmë që ato premtime edhe po i avojmë vullën se cili deklarat, a është ajo vullë e vërtet, ren, me kos, pjesërisht e vërtet. Këto janë vlerësimet që i bën krypometri për se cilin premtim që e ka dhënë kryetari. Përveç kësaj rubrike, e kemi edhe rubrikën zëri qytetarit, të cilën është e hapur për se cilin qytetar, me që pytje, po edhe kemi që njës të rendë ku inqizojnë pytjet e qytetarit aty në lagjën e ty në ku e kam problemin, edhe e adresojmë dikun 5-10 pytje të qytetarve që po i mledhim në për komuna, po i adresojmë me kryetarin. Fund e gjdo debat që të tashini dhe i sonë të tutje në katër televizione partnere tona, të vëdugajini prej kryesorit, në fund gjdo debat përfundon me qershin në torte. Qershia në torte është ajo diska pozitive, një person që kemi zgjedhë, një ose dy persona që jënë të bu diska pozitive për komunën, jo vetëm për komunën, po e azbardhin komunën, komunës, po e azbardhin ftyrën, edhe janë bot një uftën krejtë Kosovën për qate. Dhe me thonë, po e gjenë ka një qytetar dhe dy qytetar që janë të bot diçka të vlefshme. Me që të pozitivitet kryhet, kryesisht që do debat që të tashini për i sonë të etutje. Jeta Armendi e ka një pyetje, Armend Muja, i cili ishte son të pjesë e emisioni Debat Plus në pjesën e parë, kur kishim të ftuar Frashër Demajn, historianin tonë. Nuk ishte faktikisht... E ndëgjova. Po, është si koment, është faktor është në vazhën e promovimit gazetarisë bazume në evidencë, edhe kjo realisht në përpajtom që gjërat kur kam vizibilitet, fillojnë me u trajtu, edhe unë menoj që mirë se ka ardhë, është një kontributi mirë që bëhat për nivel lokal, përpajtom që nasi i namarë shumë as me Kosovën e limë o komunat, se i namarë me dialogje, me kësi edhe me asfalt ko paskohë. E treta është e kryptometrin, do shta ka nevojt njësot pak zyra ankesa me kryptometrin, mendoj që ka qeni mirë dhe ato publikimet e gapit që i bëhë ko paskohën e të kaluarën, edhe e fundit që ndështë është menësit të theksot, është tek politika editoriale, shumica e komunës, kryetarët komunës është 60% e budgjeti dedikohet arsimit, që është arsimi filor, që erët arsimi filor dhe i mesum, pas taj pjesë e shëndetësis është këndë ka 80%, edhe ndështë është një peshe madhë duhet po ashtu dhe gjatë debatët, sepse aje po është ma fështirë mu dëshifru për mes gazetaris edhe vizualizimit. Rruga po është ma let me u tregu, po dështimet në arsim po janë shumë ma të fështira, për ndryshe po të ishte politika editoriale këto me akvizume, jeta nuk ishë ardhë, po ja, do të ka pas një sim të politika editoriale, pajtim të lirisë akademike dhe lirisë e kësaj, edhe në këtë njërë është zgjedhë kjo dilemë, kështë që mirë është suksese. Jeta, të dëshirojmë mirë se ardhin në shtëpinë tonë, jemi shumë krenarë që pjesë e projektit televiziv, Radio Televizioni Dugajgjini, është edhe jeta në komunë, një përpjekje e vazhdueshme e Radio Televizioni Dugajgjini për ta demokratizuar ekranin, duke pasur parasysh që jemi fansat të mëdhej, jemi adhrues të mëdhenj që sa më shumë ftyra të defilojnë dhe sa më shumë njerëzve tu dëgjohet zëri, jo vetëm një herë në 4 vjetë kur bën zgjedhje, jo vetëm në vitin e fundit kur hymë në zgjedhje, kur i ndreqim rrugt, por gjithmonë zëri qytetarve të dëgjohet në Radio Televizionin Dugajgjini dhe ashtu si thuhet, ashtu dhe të transmitohet. Veç mu i më thonë, ju po më thoni mu mirë se ardhje, po une po i thëmë ju e mirë se ardhje, se në këto tema, unë jëmë të imbullu pe i 2007-ës, kështë që në shtate ju mirë se ardhje, po masi që mu po vjen mirë që ende ka platforma që jënë të interesu me nivel lokal, mas
të porat më sarojmë me bo një historiat, jënë transmitur në TK, në dytat në TV21, edhe tash në TV Duka Gjend, i cili veç është televizion që vjen me një prapavitë interesit në interesit madhë redaktorial në nivel lokal. Kështu që zyra ankesave ka qenë kontributi madhë që ka dhonë në këtë frymë të koncentrimit, njëjtë si edhe GOPI, që është përmenë Armen, që ka qenë pri fillimit partneri joni në monitorim të premtimeve. Dhe është ta veç edhe me thonë që po vazhdojnë, thashtë diçka pozitive është që kryetort jënë shumë të angazhu, edhe jënë shumë pozitiv, edhe fryma ka me qenë shumë pozitive në debate, shumë a pozitive si që e komendu, kom shumë a pa kritika se nivele tjera të uvecis, edhe i dyti sen që po mbet problematik për krejt Kosovën, që është një e përbashkë për krejt komunat, jonë probleme që në shekullin 2021, shqiptar, e po flasim për historinë e shqiptarve, ju ndyqova të pullë, mësë harojmë që shqiptarët menojnë që jemi të vetmit në Evropë, që shekullin 2021, në për 30 komuna, shqiptare flasim mas shumë të përmunges të halo ku i të pishëm, si kemi komunat me 100% nuk i të pishëm, halo munges të kanalizimit, shumica e kanalizimeve nga derdhe në për lumej, s'kemi impion, edhe vujnë menagjimit të dobet, jo dobet, po të katastrofik të mbeturinave. Tri prej këtune gjonave që i përmena, të triat nuk munden me uzgjedh, o shumë e madhe me uzgjedh për një kryetarit komunëm. Jënë bajgi probleme madhore edhe qëndrore. Nuk mundet kanalizimi mundresh, veç për një komunë, asë menagjimi mbeturinave. Jeta, në rrasë se nuk dëshirojmë të abonojmë... Gjerash me indreqë të probleme. Nëse nuk dëshirojmë të abonojmë transmitimin e jetës në komunë, këtu duhet të përmbyllim pikresht në kohën kur jetojmë në paradoks ku më shumë ka qasje në internet se sa në ujtë të pishëm në Republikën e Kosovës. Jeta, të falenderoj shumë. Natën e mirë. Pra Shërdemaj, knaci që pritë dheri në përmbyllit të kësaj, dua ta them edhe rezultatin e sondajit ku kanë votuar, regjia, më nxjerrni rezultatin e sondajit, kanë votuar 15.328, 92% e njerëzve që kanë votuar për mes profileve të tyre në Facebook, apo shtrembërohet historia shqiptarve, mendojnë që po, 8% apo 1.163 vota kanë menduar që jo, nuk është duke u shtrembëruar historia shqiptarve. Rezultati fail, prashur, nuk ka pasur rezultat më të fail. Unë e përvenda pare, dhe më thonë, duhet argumentuar pse, po ndryshot ose... Mundësia në Facebook është vetëm po ose jo, vetëm alternativ. Mundësia Facebook, po është ushtria Facebookut. është ushtria Facebookut, prandaj ju mendoni që janë po të njëjtit njerëz që kanë votuar. Më vjen keq për këtë mendim. Unë mendoj që janë shikues të devotshëm, të cilët e marrin mundin që të votojnë të paktën për një çështje që ne i lusim që të kontribuojnë me mendimet e tyre. Faleminderit shumë. Faleminderit Armand Muja, faleminderit Artonde Masaj. Me ishte Radio Televizioni Duka Gjini, ky ishte emisioni Debat Plus sonde. Takohemi nesër, direktor, mirë mbështetje.